I konceptuar në formën e një bashkëbisedimi mes shkrimtarit dhe lexuesit, libri studimor i Yzedin Himës, Letërsia dhe mitet e saj, ka ardhur sot për publikun Beratas. Një libër i munguar studimor që hedh dritë mbi letërsinë shqipe të penguar, mohuar, dënuar, përndjekur e të tjerë, vjen pas një pune 2 vjeçare që autori Yzedin Hima ka realizuar, me të cilin ka mbrojtur temën e tij të doktoraturës. Për ta sjellë për publikun sot krijimtarinë e tij më të fundit, por edhe për të folur për letërsinë në përgjithësi, autori ishte përballë lexuesit në një takim me miq të librit. Organizuar nga Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam dhe Biblioteka e Qytetit, ky takim kishte për qëllim të sillte më pranë lexuesit vlerat e letërsisë dhe krijimin e një aktiviteti kulturor ku lexuesi dhe shkrimtari komunikojnë mes tyre. Bedri Telegrafi në hapje të këtij takimi u shpreh rreth vlerave të autorit dhe letërsisë së tij, ndërsa rreth librit folën dhe Namir Lapardaja, Faruk Barova, kryetari i bordit pranë institutit. Aktiviteti zhvillohet në kujdesin e Bashkisë së Beratit, të qendrës kulturore Margareta Totolani, me moton se një aktivitet, një më shumë se dyzina karroca të ngarkuara me ilaçe. Ndërsa vetë autori, Yzedin Hima, u shpreh se sa shumë e rëndësishme është për të që krijimi të shkojë tek lexuesi, qoftë ky edhe një i vetëm. Pandrim posaçëm për drejtorin e Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam, doktor Ramil Zekaj dhe stafin e tij për idenë, organizimin, përgatitjen dhe mbështetjen e takimit. Falenderoj gjithashtu ambasadorin Borova për prezencën e tij. Njëkohësisht falenderoj referuesit doktor Albani, profesor Farukut dhe natyrisht mikun tim vjetër, zotin Bedri Telegrafi, për iniciimin e kësaj vrimëndarie. Gabriel Garcia Marquez thoshte disa kohë parë, me këtë ndikë përgjigje dhe gruas sime, e cila kishte frikë se kishte pak njerëz. Ai thotë, Gabriel Garcia Marquez është nga shkrimtarët më dhënë kohës sotme, ka ndëruar jetë para 2 vjetësh, është nga shkrimtarët më të lexuar në botë, vepra e tij është si thuaç si librat e shenjtë, si Kurani, si Bibla, të lexuar e njerëzve sot. Dhe ai thotë, sot është më lehtë të hapësh një vepër të egër se sa një lexues. Kur ankoi një gjeni si Marquezi, merr në mend ankesa e çdo autori për receptimin e teksteve të tij. Merr në mend vetë tekstit të thjeshtë. Ç'mund të themi? Sidoqoftë, mjafton dhe një dorë lexuesish, mjafton dhe një lexues i vetëm dhe takimi me tekstin që realizohet, qoftë me një lexues, ai është realizuar. Pakësia më e madhe do të ishte pakësia më do të ishte sigur teksti mos takon dhe lexuesin. Mos ndodhte ajo alkimia e jashtëzakonshme e takimit të tekstit me lexuesin. Unë mendoj se këto tekste, sidomos libri për dietarin e madh, për poetin e madh, për humanistin e jashtëzakonshëm Bexhibu Aran, ka patur një pritje të jashtëzakonshme dhe edhe në gjitha libraritë e Tiranës varohesh me njëherë dhe Bedriu ka vuajtur shumë nga kërkesat që vinin qoftë nga Shqipëria apo edhe nga Amerika, sepse më kërkon dhe mua tekstin dhe kjo jo për meritën time. Absolutisht jo për meritën time, por për meritën e veprës së dietarit të madh Bexhibu Aran. Unë pata fatin e madh që u takova me të dhe sota një pjesë portretit të tij, që është në fakt është vetëm një trokitje e vogël në derë. Unë kam trokitur te veprat e tij, kam trokitur kaq shumë e shumë të tjerë fasadës,